Lërgojmi dhe nga Zvitra dhe këthemi në Filadelfia. Tamam, tamam, jo. Do këthemi në studio, sepse kam në studio Eva Dorin, vjen nga bitë e Shqipës, por vjen dhe si Eva Dori, që ishtë ka qënë piesë e, e këti institucioni, dhe pak ditë më parë, më tha, do desha dy vija atje, vërtet të të marsin me shumë sukses vajzat dhe gratë e bitë e Shqipës kur kërbunuan dhe, si thonë, e festuan, por do desha të pandaj me ato nga ekrani i Radio Televizion Shqiptar, që është në studion tonë. E falinderit që jenë emision në ura. Falinderit ju që më mundësuat, që të jemë sërish në shtëpin time, dhe të falenderoj jo vetëm emisionin në ura, por edhe gjithë komuniteti shqiptarë të Filadelfias të cilët me zipresin që të shikojnë se qëfar të red do të cili ura këtë radhë. Ah, reja është prania juaj, prania e... e... Ju ndjekim dhe ju komplimentojmë. Kemi nevoj për të tila ura komunikimi, sepse uh, unë si gazetare, kur kam shkuar atje, jam mahnitur duke parë, duke gjetur personajet të cilat uh, në 25 vite gazetari nuk i kisha gjetur këtu. Mm -hmm. dhe... Diaspora është e mrekullushme. është e mrekullushme. Dhe, dhe bitë e Shqipës dhe diaspora në Filadelfi. Uh -huh. është e mrekullushme, është fat. unike. Unë jam e fatë. dhe... Më vjen pak keqë që në fillin fare kam qara shumë, thëja pëse duhet t'jemë këtu në emigrim, pra isha gjithmon gati për duke thyrë, sepse më më ngon të kazetaria. Por në momentin që njihem dhe takoj bitë e Shqipës, le themi aty prej ka themër në hakilet. Dhe aty, dhe deri më sot nuk ngopem duke bërë gazetari, duke më rekulluar, duke rritur çdo ditë shpirtërisht dhe duke thënë sa mirë që un jam këtu mes tyra. dhe i falenderoj të gjithë që më pranuan dhe më besojnë historitë e ë të Ata e një komunitet të për i veçantë, din të rrejnë unitetin, din të bëjnë rotacionin, din të vlerësojnë, dhe diasporën e vjetër, të bëjnë pjesë të tyre, të respektojnë, të vendosin edhe në themelit e shkollës, emrin e tyre dhe të shqiptarisë. Cila është edhe i veçanta tjetër, përveç këtyre këti uniteti, një lojë harmonia që ato e kanë? Mbaj mënd ditën e parë farën, kur kam shkuar pasi nga bisedat me emigrantët, më kanë thënë që Eva, po pse nuk po e bënë, sepse në fillim kur shkova nuk bëra gazetari, po një profesion tjetër për të paguar faturë. Dhe jetosh. Për të jetuar dhe aty më thënë që po, ti duhet shkosht të kërë shoqat abit e Shqipës. Naturisht e kisha të gjuar Uh, kur isha gazetare në Shqipëri, por asë njëherë nuk gjeja kohën për të shkuar atje. Dhe kur shkova atje, mendova se do të akoesha vetëm me kretarin e shoqatës, aktual atere ishte Bujar Gjoka, dhe unë u surprizova kur në atë taki me erdhën të gjithë kryetarët. Ata ishin të gjithë bashkë dhe nga më i riu të ki vjetri, ata konsultoheshin dhe duke sikur, si kur se unë s'kisha kamërë, s'kisha asgja, ata ishin të bëndshur, të urtë dhe të matur, që uh, atë biseta bëndë që, që të gdhende në mëndje. Takimi i parë ka qenë shumë emocionues dhe thash, "Wow, un këtu do të kënaqem." Dhe i falenderoj për mikpritjen që më bën, Uh, ku është suksesi? Suksesi është sepse ata në rrath të parë, ata burat të mëndë që din të respektojnë zonjat e tyre. Në të gjitha aktivitetet ata marrin zonjat e tyre. Dhe... Për është komuniteti i vërtet. është komuniteti i vërtet. Dhe duke lartësuar zonjat, ata bëhen për, për jo vetëm për mua si gazetare, por për të gjitha zonjat e tja, sepse është shumë e vështirë që të nëzirë është një grua në emigracion është shumë e vë Ma, ma, ma le peng këtë një grua në emigracion ka shumë vështirë tjetë pjesë edhe e si thonë, e komunitetit pa në jetër. divertimente mm -hmm. në këto. Sëpse? Koha? është koha, sepse grua e shqiptare në emigracion, duke filluar nga unë dhe shumë të tjera, ne kemi shumë ego. Ne nuk mund të lëmë këto shpite bukre që kemi këtu në Shqipëri dhe të shkojmë atje tjetoj me qira. Mm -hmm. Ne nuk mund të adurojmë këtë gjë, që fëmijët tanë të, të mos arsimohen në shkollat më të mira, dhe ne punojmë fort, punojmë një, dy, nështë atë e tre punë. Punët të cilat nuk i kini menduar më përpare që do t'i bënim. Dhe, kër i thua një nëne, pasi ajo ka bërë tre punë, dhe kër i thua që shiko të dilën do vemi në këte bite Shqipës dhe kemi këte aktivitet, Atere, Uh, unë un, duke filluar nga unë dhe nga të gjithat të tjerat, e kuptoj se sa e vyrë ashtë a i dy orsh kër ato vinë. Dhe i falenderojnë për kohën që gjenë, për um, atë elegancë që sielin, sepse uh, po të nga krasosh me komunitetet e tjera, uh, gratë qitarë nuk janë vetëm më të bukrat më elegantet, por ato din të organizojnë. Ndi është mirë, ndi është mirë, dhe unë si gazetare marë, Uh, marë shumë për e tyre dhe themë që uh, pëse duhet nga të qojnë ka largë ne që të, të dalim ka të vyra, ka të mëndshra, ka që... Pse kaj... time, ju, ju se ti me, ju me ndoni se keni qenë këtu... Nuk të e kam kë gjetur këtu? këtu, për të që të thënë të vërtetë nuk e kam gjetur këta emocion që marë në, në emigracion me, me zonat e diaspora. Ka disa shqisa për shtatë shmërije uh, femra në emigracion më shumë se mashulli dhe i merë më të mirën? Uh, kjo është e vërtetë, sepse uh, unë shikoj që ato të gjitha duan të arsimohan dhe kur vete në moshën 20 vjeqë, një nënë, të thot që unë do bëjë dhe kolegji, unë para të sa ditë është promovova dhurata qëllaku, oh. një zonje cila, kur tha, kur erdha në Amerikë, tha, ku ku deta nuk di asë një fjalë, tha. Nërsa jo sot është të bërë drejtoresh në spital, është një ndër menagerët më të sukseshme atje, dhe unë jam kaq krenare për historite, e për mënyrën se si ajo rëfen, kur thoshtë nga puna e parë në punë e dy dhe në pratë të buze studioja, dhe ajo thoshtë që unë doja që të mira vetë në të nkaluese, kur të gjitha vlerësime të ishë na. Mm -hmm. Sepse studentet unë i kuptoj që kanë etje për jetën, po një nën e martuar me dy fmi që të ketë një barë shumë të madhe dhe të të kërkoj të arsimot... Ne emigracion, ne emigracion e edhe në migracion, këtu brënda, kanë ardhë nga të rarethet, Nënat janë prioritare për arsimimin e fëmijës Fëmijet, këtë që e bëjnë dhe ne atje. Dhe tre po vetëm që ata fëmijët e tyre, shkojnë në universitet, unë i kam djerë, i kam parë, i kam rëthe qarkë, edhe në televizion, edhe në, në kudo, gjithmonë në shërbim të në nënës. Nëna në në është ajo që... Kjo e e madhe është edhe të këshkolla shqipe gjua jonë. Mm -hmm. E djela është, si të themi, është ajo, ajo dita që të gjithë me e presin, sepse Amerikanët i thonë njëri i të premten, Happy Weekend, mm -hmm. ndërsa për ne jo. Ne punojme të shtunën, ne punojme dhe të djelen, dhe ato tre orë që ne shkojmë të këshoqatat e bitë e shqipës, ajo është relaxi ynë. Që në, më në fund ne të shlirohemi nga e folora gjuhës si flasim nga komplekset e të folurës një gjuhët të dytë, ne flasim shqipë, dhe aty përpichemi që uh, të japim, uh, aty nuk më kojmë fëmi me gjithë, por më kojmë fëmi me dashuri për gjuhën shqipë. Për të t'i thënë që dëgjo, ti mos arro rënjët, ne jemi shqiptarë, dhe kur fëmija e këthe anglisht, është nëna që i thotë më folë sepse ti duhet që kur të kthehesh në Shqipëri me pushime, ti duhet të flasë Shqipë, mos të harrosh këtë gjë. Dhe sa do fotografi klikoj unë, postoj unë në Instagram, këto fotografit me veshë populori janë gjithmonë ato që i preferon. Mm -hmm. Atere, no... Me, që, me qënë se jemi të gjuha jonë. Të gjuha jonë. Uh, është, është një, një shkollë të cila, uh, kur kam pas taj ardomin, ko, taja. 5 vitë uh -huh. më rëpara, 5-6 vitë më rëpara, Respekt në këtë studio, më tha që ne shpejt do të marim një nga selit historike të Filadelfias në dispozicion të shqiptarve, ndodhi, dhe më të një histori që fami, një familje nga Vlora, Familje Risilia. Risilia, kështë e qëtë nëmatorë. Un unë pata fati, pata fati që për të mos përsëritur. Ka pasardës të Risilia atje? Uh, ka, Por, në ka, Filadelfia, ka në Filadelfia, ka në Filadelfia dhe unë jam shumë e knashu që ata vinë në gjdo aktivitet dhe sërish në mështesin me donacione, që kjo, kjo ndërtes ka që bukur, për mm -hmm. jam jam ka që luntur që vetëm komuniteti shqiptare bleo, pavarësi se ishte shumë e kosto, në momenti kur unë shkoj thënë, djema kemi ne ka që lekë për ta bërë, sepse vetëm mm -hmm. dritarët historike kushtojnë shumë. Por ne, si ku do, kemi atë e konton, dhe kur valvitet ta i flamuri është një ndër ndërtesat më të bukura në Filadelfia dhe unë i falenderoj të gjithë komunitetin shqiptar që ne jemi të gjithë së bashku për të ndërtuar, për të mbarua, për të restauruar dhe për t'i dhen lutem që në shtatorë fëmijët të anë të kenë mundësin që të mësoj gjuhën Shqipe pikërisht të e një nga donatorët, që është një që nuk, nuk do të përmëndë kur emri, i dhe në bitë e thotë, uh, unë i them të gjithë migjve që kanë biznese, atje, Uh, gjdo gjithë të bëjmë për shkollën, në ardi thotë, uh, ne nuk duham të numërin parat, po duham të numërin nëzënsit oh. e, e shkollës. Dhe ky shtator për ne ishte e vërtet shumë i bekuar, në patëm ka shumë nëzënsit. Këtë në dhe shatë pyës, uh, sëpse, do ta respektuja për këtë shprejet madhe, nëse vinë shumë nëzënsit, Vin, Dhe po thuaj se unë e ka që knajgju ku shikoj dhe në në të që thot që do registrojnë ato janë shtatë Vin aty, vin, sepse nuk duan të harojnë Shqipe. Dhe kjo shumë e bukur. Vin që të plasin Shqipi të në nullat. Atere, si, si lindi kjo shkolla Shqipe? Mhm. Familje Risilia, Ben Risilia, kur shkoj e takoj pak ditë para sa i të ndronë të jetë, dhe unë i them falimderit, falimderit për donacionin, a ingre dorën dhe thotë, mos më thuaj faliminderit. Kjo është detyra jonë që ne të gjithë së bashku të apërcjelim këtë gjë. Dhe kjo shkollë që sot këtë vit do të bëj 20 vjetorin e saj, pra është një njërja shumë e rëndësishme për gjithë komunitetin shqiptarë të Piladelfia, sepse 20 vjetë shkolla Shqipe, kanë, kanë provuar dhe shkollat e tjera, por ne jemi e kemi shkollën 20 vjetës, moshë më të bukur dhe temi, buku. <laughs> dhe uh, kur kujtoj që kjo shkollë është bërë vetë nga një amanet, pra kur vlaj i benë risilis, në droj jetë dhe i thotë që këto lekë dë shkojnë për komunitetin shqiptar, dhe vlaj që e lë një vitë, dy vjetë dhe më pas shkon troket të këshoqata dhe i thotë, unë kam një amanet për të atëshuar dhe në fundë, kam një sasi lekës që duhet të bëjmë, dhe kjo është, kjo është një mrekulli dhe aty fillojnë dhe bazat e parë që ne blejmë shkollën e parë dhe tani është pikërish kjo shpo, kjo shkollë tani është si a këpusa që të ringusht, sepse ne kemi shumë zënës dhe pikërish për andaj u blej dhe kjo godin, mm -hmm. sepse ne tani numërojmë bigati 150 fmi, kemi dhe shkollat online dhe, dhe vetëm për efekte hapsirës, ne po jetë themi presim në shtator që t'jemi gjithë së bashku, po bëdhë një Shqipëri e vogëla t'jë në Filadelfi. Mm -hmm. uh, Unë do falenderoj, a dhe zotin Matra, ku, zotin Gjoka, zotin mm -hmm. Domi, uh, do, do falenderoja të gjithë, por do të këthejmë të kë shëqata e grave. Mm -hmm. Kërë më thej që në 8 mars e festuan, o gëzuan, dhe nuk është e thjesht fest, po... Në, në, në Filadelfia festoj gjithë mon 7-8 marsi, dhe ajo që mua më, më mrekuloj është që ishin të gjithë bashkë, bura gra. 8 marsi festojt bashkë. Përse e thua, e thua shpesh, sepse 8 marsi në gjitha vëndet e festojnë gradve. Dhe... E festojnë vetëm gradve, dhe unë i thash, në moment parë, thash, unë po pëse duhet që të kemi burat, Por unë kuptoj, sepse unë kam gjyrua në New Jersey, kam gjyrua në New York, nuk kam më bukur të të gjyrosh një 7 mars të këbit e Shqipës. Sepse aty feston edhe mësuesit, ka shumë bura mësues, dhe aty së bashku ata japin dhe majnë emocione nga mësuesia në Shqipëri dhe nga mësuesia një zivjeqare në Filadelfia. Dhe ajo nuk është vetëm një fest që këndohet, kërcehet, por edhe shkëmbejmë emocione shumë të bukra dhe unë si gazetare nuk ditë të ndaloj kamë. Wow, sa bukur, sepse të gjithë kujtojnë nëzësit e parë. Dhe të mendoshin fillin fare kjo shkollë ka qenë me mësuese të cilat ka qenë vullnetare. Kush vjen vullnetarisht sot të punojë kaq shumë në emigracion? Vetëm mësueset e nderuara të shkollës Bita Shipe e bënin këtë. E, e mësueset mësueset në përgjithësi në të gjithë diasporën. Uh -huh. Tani se është, e, është e, një pagesë shumë minimale, me gjitha të unë un, un, i adhuroj për përkushtimin, për dashurin, ato janë gjithmonë ato jan, mësueset gjithmon e uh, pes mësueset që kemi të shkolla e Shqipë është ai modeli, nuk e di si ka qe mësuesja si juaj e klasës par, po emi ka qen mësues ka e Kalia e pa dhe ato janë të pesta ashtu nxënës që vijnë për qafojnë dhe nuk duan të ikin. Të gjithë duan të ikin nga shkolla, ata rrinë gjatë. Ne kemi të vështirtë t'i nisim fëmijët në shtëpi. Është kaq bukur. Krijohet një atmosferë e e mrekullueshme. ë uh, Breziri. Ktu çalojm pak. Ktu tashi do jo do të çalim por do të ndërtojmë një strategji. Po. Sepse bitë e Shqipës kanë kryuar atmosferën e mirë, Uhu. të kënënat dhe nënat e përcjedin, të, të një brezë, të brezë i dytë i emigracionit, do të jetë një strategi, ke një ide se cila cila mund Një strategji e mrekullueshme që un për vete jam kënaqur shumë është isha duke ndjekur një personazh, është Bujar Çela, ishte një baba me katër fëmijë shumë i përkushtuar te shkolla shqipe dhe un i them çfarë bën në kohën e lirë? Shkoi në stadium thotë. Dhe un atje u mrekullova kur gjeta ekipin e futbollit shqiptar me djem shqiptar. Dhe në Filadelfi. Në Filadelfi, është skuadra Alvenia dhe ata luajn shumë mirë bashkë dhe un kur atje i pyesja anglisht dhe ata përpiqeshin me njëri tjetrin të apërkëthenit njëri tjetët dhe thonin që kësa tjetët do t'i flasim Shqipë sepse kjo përna interviston. Dhe aty pastaj, kur fula me kapiteni, tha, e di për qa bëhet e gjitha kjo, tha, se këta të gjitha në prejkipet të tjera dhe luajnë shkëllqenë. Ne i silin këtu, tha, që gëdhe në sportive, të gjem ura, mundësimi, komunikimi që fëmija tanë të vinë shqipë. Dhe gjitha ekipi i futbolit, të gjitha të ta adjem, tashme ne i kemi në për aktivitetet tona që në andimojnë me fornit, me dekorin, me këtë. Ka, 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 ka dhe një mundësi, ka gjetur, një, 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 poti, një, një kemi punuar fort, me të gjitha këto aktivitetet që bëhen për promovimin e, e kostume e populore shqiptare, Sara është një vajzë e cila përpi që ti marri këto vajzat e reja, ne po bëjmë grupin e valeve, dhe jemi në rrugë të mbarë. <gjit> dhe pojit. në pritje sa të mbarohet mbarojt këndërtes dhe të siguroj që uh, unë nuk do të them vetë të fëmijët e, zë, e shkollës Shqipe, por të them edhe të rinë, sepse kemi shumë të rinë të cilët shkëllqenë në shkolla, dhe është mirë që ti kemi bashkë, që të kemi një lobime ta, Nuk okay, e di, por uh, unë nuk jam shumë e futur, unë jam futur në target grupin e biznesit, te figura e gruas dhe tek bocrake, të këmë uh, të sragët. Uh, biznesi jafrojt të bivet Shqipes, jafrojt të promovimit? Pa tjeder. Uh, unë sigurisht unë kam informacione, po thësh th në atmosferën që i... Uh, kur shkova dhe, uh, dhe trokita tek këbiznesmeni i parë, i cili vërtet më ka emocionuar, sepse kur vete kërkon, ti njësë si e gjusë ma gjeli. Lypje është. Lypje <laughs> Dhe kur ti uh, ndeshësh për para burat të vërtet, të cilat thonë që qëfar ju duhet ju, ju duhen kanalizimet, këtë du t'i bëjë Dhe kur shkojnë janë në shumë mbi 20.000 dolar, dhe ata nuk duhet që t'i gjirosh. Kanë problem para, vetëm destinacionin traf. dhe kjo është. Dhe uh, ata e besojnë këtë shëqatën, sepse um, Nuk e di se shëndot në shëqatet e tjera, po tek ne, shdo gjë është transparente. Në momentin që ti bën donacionin, ne e postojmë në Facebook dhe i themi, zotëri, këto le këtu e ashkojnë këtu. Dhe kjo është arsua pëse Komuniteti Shqiptare do ka shumë shëqatën, ata janë gjithë mona ty, dhe kjo është arsua pëse dhe i pensionisti si të 100 dolarshin e ti, që thotë sa të vetë në kafe një avë do të arruaj për shkollën. Mm -hmm. A nuk është, sepse kur Kur të vjen aji pensionistit, Dhe. Mi dham. Meqenë përmendë pensionistët ë më ka kapur shqetësimi mm -hmm. për brezin e partë të emigracionit. Një pjesë e tyre tashmë kanë dalë pension. Jeta e tyre, nëse nuk do jetë aktive. Ata janë shumë aktivë. Do jetë një emigracion i trisht. I trisht. Nëse unë sot, sepse unë tani sa erda, i thash mamit, mami do vish në Filadelfia? Jo, tha, e ka frikë. Sepse um, ajo e mendon në emigracionin që do vija aty të shpia ime, unë do jem gjithë ditë në punë dhe mami im thotë që do bëjnë, nuk dy të flasë anglisht, është e trisht e mërzishme, do këthejmë në Shqipëri. Jo, ja, ata të cilët kanë qënë aty, ata ne pa gjyshet nuk bëjmë. Gjyshet dhe gjyshri ata gjenë kohë për të nëjësielë fëmijët atje në shkollë. Ata gjenë kohën për të... Nëse në nënat nuk kemi kohë, ata bëjnë dekore, të regullojnë, gatuajnë, bëjnë... Ata janë ata të mëndshurit që në thonë... Ne i respektojmë shumë këtë moshë të tretë, sepse ata janë të mëndshur, janë fisnik, janë shumë të ledzuar, janë bilesh më të ledzuar se mosha ere. Sigurisht. Jo? <laughs> Dhe ne kemi nevoj për ta, pra ne nuk i përjashtojmë. Dhe në gjitha aktivitetet që kemi, ata kanë fjallën e parë. Ne kemi në 10 nga kuksi, a që gjithmonë ne themi baca, është një karakter, një personaj, do doja, po të vindë në tiran, ti nuk duhet të rishë pa, pa, pa intervistuar Bacën. Se Baca, kur është një familje në nevoj, kur ndodhë një vdeke, një mort, që duhet në bledhur lekët për... Uh... Bëhet promotor. A i, bëhet promotor. Dhe Baca, po foli Baca, po i nga kërkoj Baca diku, ata i përgjigjen të gjithë, moshës. Vjen baca dhe ka, ka, fituar, besimin e... ka fituar besimin e shëqat social... në vete. E shëqat, pro. Brënda shëqatës janë ca karakterit që janë shëqat më vete, e mi këta ta, ata asë njëherë nuk thonë, nuk i këston uni në Filadelfia. Mm -hmm. Dhe mua më vjen shumiju kërë më thonë që, o, nuk më thonë Eva Gazetaria, u Eva e bivet Shqipes, u Dritani bivet Shqipes. Qërësht? Të gjithë ne imi bitë e Shqipes. Uh, një loj identifikimi kanë marë, kanë parë edhe personaje dhe profesionistë. Mm -hmm. Në për Europë, kam filluar të ndërtojnë, për shumë dje, shëqata e mjekve e, në Zvisër bënë zgjedhjet, ato është aktive, shëqata mm. e ingjinerëve të IT, shëqata e ekonomizve. Pra, a ka gradualisht duke u grumluar si pas profesioneve, që ti ikim kima ti... Ate që kam gjithur gati janë ish oficerët, ish ushtarakët që kam gjithur unë gati, që ishë kur, kur gjiroj aktivitetet e tyre, më regulohem e saktësin, me mënyrën se si organizojnë. E sa të janë ushtarak. Ushtarak dhe ata edhe pse kanë për mbi 32 vite aty mm -hmm. në Filadelfia, ata ata duket sikur di kan ardhur në Shqipëria dhe respektojnë regjimin, çdo gjë është një mrekulli. Çfarë po shikojmë ne çfarë po shikoj unë, që lizat e para janë zonja të cilat janë duke bër gatime tradicionale shqiptare, nëse shpirti po mendojmë që të kemi një panair. Po një festival Një e... festival dhe ose të gjitha vajzat të cilat merren me marketingun e shtëpisë nuk ka rivalitet, ato ndihmojnë njëra tjetrën. Dhe jemi në këto qelizat e para. Pra, un po hedh idenë që ne të kemi një katalog në fillim fare, mm -hmm. të mos jemi të shpërndar, që të dim kemi kaq profesionist, kaq mjek, kaq kështu. Nuk e kemi këtë në Filadelfia sepse syt në fillim fare jemi si ata që mezi presin ta mbarojë shtëpia e re. Mm -hmm. Dhe shtëpia e re ka kaq shumë ka kaj shumë ide. Ajo nuk po vendosët me dritare, me perde, me tulla, me qa po bëjmë, po, por të gjithë vjetë sinin nga ide. Po mirë, thotë, kur të bëhet shpia, po këta, mund të abëjmë, po këta, mund të abëjmë. Pra, të bëhet shpia shqiptari. Shtëpia shqiptari, shtëpia kështu i themi të gjithë. Kjo, kjo është, e, kjo është, kjo është shpia shqiptari. Kjo është pozicioni, pozicioni i vërtet. Mm -hmm. uh, Eva, erëtën Shqipëri dhe sigurisht do vje këtu, uh, kishe emocion? Unë kur vi këtu, vi gjithmonë në shërbim të shëqatës Bita Shqipës. Do më thënë, naturisht, vi për takuar dhe ta rëflin të e mi, u thimi pa është drejt në nësë, dhe më pas, uh, unë erda këtë radhë. Uh, gjithmonë kam ardhur për t'i dhenë në qmime... Herë në fundit ishte që i dha qëmi Margarita Gjepës, Tinka Kurtit, personaliteteve të arti që i vlerëson shuqat e bitë e Shqipës, ne duke në sigurimi lari, po ata janë gjithmonë me mesajët që janë aty. Mm -hmm. Në sa këtë radhe edhe për të marrë të qëmimin që një poetej është, ma paja i mori të qëmim të pare të dytë në festivalin e Johona Shqiptare, që festivalin poetik. dhe vi gjithmonë për të marrë të shmime, për të sjellë të shmime. Pra, u thimi ima si nuk është monoton, dhe unë e falenderoj shumë komunitetin shqiptarën të Filadelfias, që dhe lutem që kjo energji ka që mirë pozitive të trashgohet në breza, sepse vetëm kështu në dëruaj atë emrin ta, emrin ton, që ne jemi bitë mm -hmm. e Shqipës, dhe jo vetëm kaqë për, për të pajtu një flamur dhe një varsë floriri me Shqipojnë, po për një mua një një tjetërin, për të bërë sa më të letë, për të gjitha ta emigrantët e rinë që vinë, që janë të utuar, që thonë që ashtu si dhe unë qava dikur, për të thënë që hej, ne jemi këtu, e janë të gjithë së bashku, të gjemë një punë, që më pas ti të kthesh të ka jo e Dhe nëse nuk, nuk e, ne do të bëjmë që ti të ndërosh, që ti të fillosh të duash, këtë Shqiprin e vogël që ne po bëjmë në zemër të Amerikës madhe. Uh, media ka rolin e vetë. Pa. Ka një rol shumë të rëndësishëm, dhe më duke që duke qenë distancët më dhajnë Amerikian grupe të distancuara, duke funksionuar perfekt mm -hmm. në atë zonë, Po, ndërlidhje me njëri tjetëri, me, me shërqatat si motra New York, Michigan... Po, dhe Po, ne japim i... dhe marrën ftesa. Ja. Po, pa tjetër, uh, sidomos kur bëhet aktiviteti lidhë shkrymtarit të New Yorku, të jemi gjithmona tje me poetët tanë uh, mm. ose kur bëhen ngritit e flamurve të emërtimit e këtyre rrugve, shë jonë ne ndimojmë, ne japim donacionin që aktivitetit të bëhet, ashtu si që dhe ata në ndimojmë ne. Pra, duket nga larkë, si ku ne jemi larkë, por në momentet kur duhet të jemi, Ne jemi të gjithë bashkë atje. Dhe mua më, më gjithmonë them më, më ka emocionuar sidomos kur kam parë atje ngritjen e flamurit në New Jersey, ë kur shikoj që edhe nga New Yorku nga Philadelphia vin atje. Ne ne lëvizim tek njëri tjetri sepse ato janë ngjarje që janë duken të rralla, por që janë shumë të rëndësishme për ne. Pra ne nuk na lejohet të marrim pushim në ditët që kemi, që jemi smur, apo kështu, por ne nuk duhet të mungoj asë njëri këngrijet flamuri kërës dita pavërsisë së Kosovës apo e flamurit tonë. Festat e shënuara. Festat e shënuara, ato janë kryshlindet, ato janë thengzgivit, ato janë festat më të mdhaja. Ne atje në emigracion e kemi, ditë më të madhe kemi fest e flamurit. Do apo s'do. Edhe ne këtu në Shqipëri, atë kemi ditë më të madhe. Unë shikoj aktivizimin e të gjithë familjeve shqiptare, kushtë të blej flamur, kushtë të marri kosume populore, kushtë të ndimoj, kushtë të pro... Pra, është në fillojmë nga shtatori, të torë, si fillojmë dhe paradën, në tori pasaj është i, i gjithi flamur, zja. Sigurisht. <laughs> Ajo, në... Uh, Aktivitetet e bëjnë djemë dhe vajzat shqiptare. I bëjnë dhe, të gjithë, uh, keni të këtuar nga Kosovë, nga Shqipëria, nga shtetet e tjera? Pa tjetër, janë... Ose pak të i fundit të ishte e O, ne kishim visar gjithin, një aktivitet i cili unë edhe sot e kësa e dite e mbaj mësa shumë janë përlotur, sepse isha pak sa pare gjukuse. Unë vetë si Eva, kur viktu në Shqipëri marë libra, e mbush valizën plot me libra, dhe ta them të vërtetë nuk e gjeja të konë që të lecaj. Kurisht, po të lizosh e Për të thënë të vërtetën. Dhe unë mendova, thash, shqiptarët janë gati për të kërcyrë, nëse do të vinjë këngëtari famshë nga Shqipëria, do pritit biletat dhe do vi. Dhe unë isha paksa, në momentet që ishim duke mbushur salën, thash, po pse po vinë a shumë ka rigës, se mendoj që do vinë kaj shumë për të blerë librin, sepse përsi promovimi provovimi librit këpuca aktorit. Dhe unë atë ditë jam përlotur, kur shikoja njës që prishtin dhe matan rrugës. Pra ishte, aty unë kuptova, thashu, sa pak e kam një këtë komunitet. Jo vetëm që e blenë librin, jo vetëm që e përqafuan, e komplimentuan, e kishin ledzuar visarin, dhe visari, tha, kam shëtitu ku do, tha, po mi këpritin që gjitha në Filadelfia, visari u përlot, ne u përlotëm, unë si Eva jam emocionuar, sepse nuk e prisja që të ledzoja e shumë, Dhe këto aktivitete në bëjnë mirë, sepse jo vetëm që um, në bëjnë që të këthejmë të e bota shpirtërojë, të ushqem dhe qikë vetën me faqet e librave. Pra, jo me, me gjitha këto markat, shfarë bëjmë ne. Pra, libri dhe visari në e bëri këtë gjë, që ne të shtojmë librari të tona. Pra, aktivitetet jetë në efekt plotë. Dhe një tjetër aktivitet që unë e falenderojë jo, i Komunitetin Shqiptarë Filadelfia, që i tha bo, po Bujara Limani, që soli dokumentarin e ti flutrat, dhe ajo ishtë mm -hmm. një pjesmarë shumë e madhe, dhe unë do t'i lutësha të gjithë kine hasë, të gjithë regjizorve, nësa ta shkojnë të gjithë në New York, mos ta në shkallojnë Filadelfia, sepse Filadelfia... Nuk Philadelphia... kam pasur ftesat, e shqibinë nuk e në shkallojnë. Po! Nëse do kemë ftesat, do vinë, sepse janë interesuar të distribuojnë produktet. Unë si Eva i kalova fazat e para të testimit dhe Komuniteti Shqiptari Filadilfës i, i do. I pra, mos kini frikë që nuk do keni sukses, do keni <laughs> sukses e garantuar. është pjesë. Jo, vetëm një orku, jemi pjesë, jemi mbi 30.000 dhe... Uh, um, mm. Unë të pak të një kam të gjithë të intervistuar, kur thonë ja. që, oh, ku naqëm në Filadelfia. Eva, vetëm një përshëndetje Komunitetit nga Shqipëria, do i përshëndetës do unë, sepse përtet janë në me njëri tjetën janë mishë dhe me, me televizionin e, dhe janë komod. Unë do të falenderojnë në fillin farë uh, ju, që jep një mundësin, sepse Eva, Eva të jetë këtu është profesioni im, Dhe mua më vjenu njëherë pa kej që kuj 20 minut që im duhet ishte hargjuar për personajët që vërtet kanë bërë historinë në Filadelfia. Ato karakterët të cilat duhet të promovohen që kanë histori, që jam e sigur që të të gdhenë në memorion, jo vetëm të e po dhe të gjithëve. Unë i falenderoj të gjithë ju që kini dhenë këtë mundësi dhe shpresoj që të trokis sa më gjatë, sepse dyrë të Filadelfias kanë histori të cilat janë gjithmonë frimëzuese. Ah, do të falenderoj edhe unë që i kënë emisionin ura, falenderoj edhe komunitetin, sidomos ato nëna që përkushtohen shumë për gjuhën Shqipe dhe familjen Risi Ljesu. E kam përmënd disa erë, po do të përmënd përsëri, por ka fituar besimin e ati komuniteti që edhe ata bëndë donatorët, filestarët ose ideatorët. Të uroj suksese edhe në aktivitetet e tjera.